Bulevardi dëshmorë dhe kombi të jashtuar edhe një element i ri dekorues me rastin e vizitës së Papa Franceskut. Përgjatë bulevardit janë vendosur fotot e klerikve që kanë shërbyer në vend e që janë ekzekutuar nga regjimi komunist. Këta klerik kanë merituar pa dyshim vëmendje në dekor për shkak të kontributit të tyre të dhënë në harmoninë fetare. Sipas ministres Kumbaro, dekori ka lidhje me dy arsye të ardhjes së atit të shenjtë. Në rast të parë ishte në shenj të vuajtjes së këtij populli në vitet e diktaturës ku liria e besimit të shpaguar me jetë. Dhe prova ose dëshmitar ose dëshmor të kësaj të këtij martirizimi janë edhe këta personazh tashmë historik që janë tashmë publik për gjithë dhe motivi i dytë ishte natyrisht bashkëtesa fetare që populli shqiptar jo vetëm e ka pasur historikisht por edhe e ka rigjetur mbas rënjes së diktaturës si periudhë një nga periudhat më të errta të historisë së tij. Ndërkohë që i gjithë bulevardi nga sheshi Skënderbej deri te korpusi universitar është dekoruar në këtë mënyrë si një mesazh mirëseardhje për kreun e Vatikanit. Shumë shpejt pritet edhe përfundimi i altarit ku do të mbahet edhe mesha nga ati i shenjtë. Të diel të datës 21 shtator.